në kraun tjetër, ka pasur një pag mujore mesatare, 80.000 lek të reja, në 2017 ka bler bashkë me bashortin me të cilin është ndarë më pas, një apartament në Tiran, me një si përfaqe 72 metra katror, me bler të deklaruar 31.000 euro, në 2018 ka bler një apartament 27 metra katror, me një bler të pretenduar 2.5 milion lek, ose rreth 20.000 euro, me burim shqitjen e një prone të prindërve të ishë bashkë shortit, me një bler 100.000 dolar, në 2020 ka bler një makin Toyota RAV4 për 4.000 euro, në 2021 shizonjës klosi ka ndhuruar 2 apartament në shëngjin me si përfaqe në dhe 22 metra katror me një vler të deklaruar e 70.000 euro dhe këto janë të gjitha të dhëna mara nga deklarimi zyrtari pasurisë saj. Në vitin 2021 janë të, ka trashguar nga babaj një apartament 50 metra katror në Tiran dhe 2 si përfaqe truali 216 metra katror dhe 160 metra katror në Tiran në shkur të 2022 dhe në maj të 2022, Alda Klosi ka lidhur dy kontrata për ndërtim palatesh në pronën e saj me si përfaqe 1116 metra katror të trashguar. Kontratën në këmbim të përfitimit si përfaqeve ndërtimore e ka lidur me kompaninë e ndërtimit në fjal, në pasurit e trashguar, a zonja klosi ka një të tretën si pjesë. Kjo është pasuria e saj në deklarimet zyrtare që ka bërë. Ndërko, nuk e dim akoma nëse përputhen këto deklarimet zyrtare, sigurisht jo me vlerën e gjetur në shtëpinë e Rozeta Dobit, po qofte edhe me deklarimet që Rozeta Dobi ka bërë për dienin e pasurisë Alda Klos